Drejtoria Rajonale e Zyrës së Punës në Shkodër ka programe të mira të nxitjes së punësimit. Gjë e tillë u bë ditur nga drejtoresha e Zyrës së Punës në Shkodër, Rozafa Zmiani. Zmiani përmendi tre programet më të preferuara në lidhje me nxitjet e punësimit nga bizneset. Ne kemi programe shumë të mira të nxitjes së punësimit. Kryesisht dy programe, të cilat janë më të preferuarat nga bizneset, është programi nxitjes së punësimit nëpërmjet formimit në punë, me VKM 47. Kemi programin nxitjes së punësimit për përgjithësi shumë i kërkuar këtu nga bizneset, sepse është një program nxitjes që shkon deri në 12 muaj dhe për vetë bizneset, sidomos bizneset juridike, është i kërkuar, është VKM 48, por kemi edhe programet të nxitjes së punësimit nëpërmjet praktikave në punë. Zmiani shtoi se për vitin 2016 janë 33 biznese që kanë përfituar nga programet e nxitjes së punësimit. Për vitin 2016 kemi 33 biznese të cilat kanë përfituar nga programet e nxitjes punësimit, nga programet të ndryshme, 6 nga cilat janë subjekte fizike, 11 publike në përgjithësi me praktikat profesionale, dhe 14 juridike. Por shoh një problematik në lidhje me programet e nxitjes, që shumë biznese subjekte fizike nuk është se përfitojnë shumë, faktikisht nuk është se punësojnë ose kanë kërkesa për punësime prandaj. Gjatë vitit 2016, nga 370 persona që kanë përfituar nga programet e nxitjes së punësimit, rreth 300 prej tyre janë punësuar.